Allah, Allah, ç'u bo kjo shpi. Çka puna jote, mëre, çka puna jote, tanë ditën e lume me këto lugë. Bile t'kishim qitë naj sen me hangër ose diçka. A e ke pa atë vllaun tënd, Bajramin? A e ke pa që është tu ja qitë shpisë edhe një kat? Plus asaj bazendën është tu maru para shpisë. E ti? S'e kam pa, s'e kam pa. Jo de jo, ku me pa tanë ditën me këto lugë. Qyre mëre, qyre mëre vllaun tënd Bajramin që u pash zotin çfarë Mercedesi! O Allah hallall i koftë, se faja për ta ish konë. O, s'e kam pa, jo! A, qy, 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 qyr ma kunatën, mëre, qyr ma kunatën, ani edhe kësaj na i paskan ble kerr. O, s'e kam pa, jo, s'e kam pa. Po dhe ti, kurgjë s'po sheh. Qy, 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 qy. Edhe qikës i paskan ble kerr, mëre, edhe qikës i paskan ble kerr. Ti mu sen zotit nuk më bleve kurrë, s'muj me thonë një sen që e kam prej teje. O, s'e kam pa, jo, s'e kam pa. Qu mëre burrë jam se pasha zotin, ja rrethekun shpinë policia. Ku, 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 e qitën që, e qitën me dur të lidhta. Ah, e paskam pa.